gjithë studentët se në emër tyre jam këtu. Për zoti kryeministri do t'i thërras Edi se s'kam pikën e respektit për të. Edvin, Edvini i gjatë. Kije parasysh diçka. Je ti me partinë tënde që nuk njihni gjenocidin serb në Kosovë. Turp! Ti je agjenti kryeministër Edvini. Ti je Edvin që nuk e njeh çështjen çame. Çamërinë. Pse duhet që të rritemi me historinë e Çamërisë nga prindrit, duhet ta mësojmë nëpër shkolla, duhet njifet, njihe gjenocidin kryeministër, mos ju lëpik grekëve. Edvin, jo kryeministër. Ti je çdo gjë veçse kryeministër. E fundit, Edvin, kije parasysh që kjo lëvizje po ta shënon fundin. Edvin, Edvin. Ju bëj thirrje të gjithëve, studentët, ata që nuk janë. Studentët dhe ata që janë këtu, kjo lëvizje nuk duhet humbur, përpiqemi maksimalisht që të arrijmë diçka, kjo qeveri nuk e meriton të rrijë një ditë më shumë, Edvini meriton fundin e gjithë diktatorëve nëpër botë. Si përfundim, dua të lej thirrjen më të bukur, thirrjen më të bukur që ka dalë nga kjo protestë, jemi gati. Gati! Edi Rama ka maru, ka maru, ka maru. Edi Rama ka maru, ka maru, ka maru. Edi Rama ka maru, ka maru, ka maru.